Alvesli ka një sebashku për shumë vite, të cilët kanë fëmijë. Dhe ato asnjëherë nuk kanë pasur mundësi që ti dëgjojmë ato, që ti shikojmë ato në televizion. Ata gjithmonë kanë qenë, me keni parasysh, kanë qenë të fshehur në një qoshe. Dhe po ashtu ka qenë e rëndësishme për median, sepse ne shumë rrallë dëgjonim zërat e tyre në të kaluar. Pra kjo është një pyetje shumë e mirë, pse tani? Qeveria duhet të merrte një vendim. Ne kemi së fundmi zgjedhjet evropiane dhe qeveria greke ka pasur disa çështje, ka pasur një skandal vitet e kaluara dhe qeveria vendosi që do të marrë një vendim, do të marrë një vendim. Ne a do të qëndrojmë pranë Viktor Orban dhe Hungarisë, a do të themi që nuk kemi dakord me komitetin e LGBTI, apo do të qëndrojmë pranë Francës, Gjermanisë dhe Hollandës dhe do të prezantojmë veten tonë si një vend të ri, modern, demokratik dhe të hapur. Kjo ka qenë debati kryesor, kjo ka qenë çështja kryesore dhe kjo ishte pyetja e cilës u përgjigj qeveria. Ka qenë një çështje tjetër, përpara 5 muajsh, partia kryesore opozitare, partia Syriza, e cila ka qenë më parë në qeveri, zgjodhi Stefanos Kaselaki, një burr të hapur gay, homoseksual, si u heqës në partijës, dhe shoqëria dërgoj një mesaj qeverisë se shiko, ne jemi të gatshëm për një reformë. Stefano Kaselakis është hap të zi gay, ma di u martuar në Shtetet e Bashkuara dhe tani më i është zyrtarisht i martuar dhe në Greqi, martesa ti është e njohur dhe do të ketë dy fëmijë. Pra, kur ndodhi çka e tillë për para pak muaj, qeveria kuptoi se mund të humbi pjesë nga komuniteti LGBTI, kështu që thanë që ok, duhet të ndërhyjmë për të treguar që dhe ne jemi moderne, edhe ne jemi të interesuar për të drejtat tuaja. Edhe pika e fundit është që qeveria argumentoi që ka shumë fëmijë në Greqi, të cilët kanë prind homoseksual dhe nuk kanë të njëjtat e drejta si fëmijët e tjerë. Një baba mund të shkojë në shkollë, tjetri nuk mund të shkojë, pasi ai nuk ekziston ligjërisht. Dhe nëse ndodh një aksident dhe fëmia duhet të shkojë në spital, një nën mund të shkojë, por nëna tjetër nuk mund ta çojë fëmijën në spital. Pra kjo duhet të ndryshonte. Kështu që qeveria në bazë tha, në thelb tha që shiko, ka ardhur koha që ne të japim më shumë të drejta këtyre fëmijëve dhe diçka të tillë bën. Dhe kjo po ashtu, ky po ashtu ka qenë argumenti kryesor në parlament. Sigurisht që ka pas persona të cilët ka kundërshtuar, por mendoj që shumica e opinionit publik në Greqi dhe sigurisht e parlamenti vendos që koha ka ardhur që të njohim realitetin, realitetin që ekziston për rreth nesh. E kuptoj, domethënë me sa më shpjegove pak a shumë presioni më shumë se sa nga Europa mbi Greqinë ka ardhur edhe nga realiteti prezent faktik për personat